Brigida Muça ishte e ftuar në emisionin Ftesën 5, ku rrëfeu kalvarin e sfidave me djalin e saj të sëmur. Ky i fundit u konstatua se ishte me autizëm dhe më vonë doktorët zbuluan se kishte një tumor të madh në kokë, por ajo si nën nuk u dorëzua asnjëherë. Nëna e djalit tregoi për shumë operacione në të cilat është nënshtruar vazhdimisht i biri, i cili përveç të folurit nisi të humbiste edhe shikimin në një moment. Ai shikonte me syte mi, shikonte shpres si kur më pyeste, dhe unë i them, mama ngri i duart lartë dhe thuaj o Zot, e për çudinë të gjithve ai tha Zot, dhe ai s'kishte folur asnjëherë. Mjekët e dëgjuan dhe për një fëmijë që nuk dëgjon e nuk flet të thot këtë fjalë, të kërkoi ndihmë në këtë pikë. Mes dhimbjesh e lëshova për në sallë, zgjati shumë operacioni për vendosjen e një tubi. Fal Zotit i a doli me sukses, por doktori tha që tumorin duhet ta heqim sepse është shumë i madh. Pas shumë përpjekjesh vendosëm me bashkëshortin që pas një jave të bëj operacioni i madh. U hap pothuaj se gjysma e kokës nga veshi në vesh për të hequr tumorin, tregoi ndër të tjera ajo. Brigida i u bëri thirrje të gjitha nënave të mos dorëzohen, t'ju qëndrojnë pranë fëmijëve edhe nësa ata bëhen të dhunshëm e agresiv, një i cili vazhdon të luftoj ajo për djalin e saj.